nipi taher mes, vërtet nipi i nipi mes, po, edhe Mehmet mes, ata dy vllazni kanë qenë. Unë e përkujtoj ato njerëzi, shumë njerëzi të mirë, punëtor, vetëm që ju në konë gjithmonë kundërshtar të ati shteti. Sikur gjatë kohës Shapapëllushës kanë qenë bashkëluftetarë, si gjatë kohës të Zëmbetës ashtu kanë qenë bashkëluftetarë gjyshët tonë. Prandaj ata kanë jetu ashtu që shkanë mujtë, edhe unë i kujtoj shumë njerëzit mirë dhe dashtë. Qërë unë kum jetu atëherë, për para kum jetu ma shumë të në prekazë se sa në fshatin Klinë Hultë. Ju përkujtoj se edhe ju prezentoj se prezentuam e emën quhëm Bedri Muslim nga fshati Klinë Hultë. Ofër Skënderajt është kapun me Skënderaj. Via Jore kemi dikun 500-700 metra. Shumë ofër i kemi, kështu që gjithë gati përpora kumë qenë për çdo ditë ju më konë atë në prekazë. Në ditën e 13 maj, si mbas, për thamë ato që ka ndullë, mes 12 e 13 mas natë, do me thonë 13 maj, e kanë rëthu të ahirin. Gjatë ditës nuk ka ditë kërkush kur gjo që apë ndullë aty, se s'ka pas luftë, po ju më konë lutjet, që më dërzu, përshkak se duhet ashtu, edhe mas dite tërshë, dikun mas dite, dikun ka 10-11, dhe ditës ka fillu gjujtja ndaj tyne. I keni dëgju krizmat? Po, ndëgjuën shumë mirë krizmat. Edhe me orëm të vogla, për shamëll me qitë pej atuit, ndëgjuën të shpijem se ata jem kodër, me hejtë, edhe unë jam në kodër, kështu që shumë ofër, po. Edhe ka vazhdu, do me thonë, ka vazhdu krizmat, me në ranë në orë, unë ka thonë, Tahiri për luftonë. Jem që, jem dalë jashtë, kem këqyrë, dikuna të në shihorë forësat speciale, me disa tonka edhe me topa të kalibrit 120 mm edhe kanë bombardu dek tena natën. Si sa dhe di, u konë hona, si ditë. Edhe janë isi një vrëndësin u të rrafë, thashe, që ta shpëdojnë u të rrafë, nështë ta dolin për rrethi. Se ka mojtë 5 minuta u dola për të hona. Edhe krizmat e mbrojme jenë konë dikun, është ko e gjatë, aja dikun ka 10 ose 11, gjysë 11 ose 10 në mbrojmbjes. Sa vjeqari në konë ju kërë i konë? Po, ju më konë, për afërsisht, ju më konë 27 vjeqarë, se Tahiri, u konë para me e 9 vjetë që aty. Shumë mirë, kumë najtë me Tahirin, kumë najtë me Nebihin, ju më konë moshën e fortë kështu. Momentin që është unë këmë punu në fabrikë municionit me Hamzja Shonë Vlejë, atë të theksoj pak si ju më shku në punë atë, edhe e kemë posë në masë fabrikës municionit një farshteke që daj shumë ilegalisht për jashtë. Po në thëtë Hamzja, thëtë, a do më shku, thëtë po, kështë me thashtë do më shku, thashtë që thëtë pritëm, thëtë se, dilti edhe pritëm se, u tufke ka një medalë. E këmë pritja masë fabrikës municionit edhe e më shku të shpia, në shpit, Hamz Jasharit, e kem taku Shaban Jasharin, Shabon babën e Hamzës, edhe babën Adem Jasharit. Na priti, doj, tha, a unë mërzit, mosu mërzit, një qa me bo, pëndu edhe në këtu, tha, shkoni ju për para, atje, edhe na vim për masë, së bëjke me dorë, ka 4, 5, e disi tashi, po, mirë po, jem shku me Hamzën, Ademi në tha që edhe në du me dollë, edhe në du me dollë në vërrim. Edhe ju bashkë kanë gjithë? Kur jem shku aty, sa ko këtë ka shkuim për pjetë, jem konë dërkojësia nonën e djatë, nërën e Tahirit edhe në bijit, që e lirë e din ato, edhe aty e
kumponi mos të ngrejt tru të njerit. Thash që hon, që ka për ngrejt ke mos kështu, zhag, o pasha zotën së tru të njerit. Në me thonë, nuk ka pas që ka me, me asish aty, jem him rana. Edhe, kur jem him rana, u konë shumë pak njerës ka pas. Masa ne në orë, Bislim Tahiri, ose Bislim Bislimi, Bisaj Tahiri ti kanë thonë atër u ordh, u konë Beqir Meha, heroi Boba i Lirit, edhe u konë një Bajromi i Prekozit, Bajram Fazlia, një burri vogël me tirësi, me gjele, adin, aty, Vlovi Ali Fazliu, sot heroi është që ka luftu në Novi Pazar, jënorë të nëshi me kire kastrat të pëllushës, jënorë dobrat të vërbovcit, sholat të vërbovcit, do mbiq tyne, edhe jënorë dy vetë jënorë dgalicës. Krejt, ma holla këtë familja, u konë Daja Mehmet, u konë Beqiri, u konë Zyqer Meha, unë falë, adhe më së mund të tonë me hau, se të është kohë e gjatë, edhe jem përgatit me shku për me morë hoxhen. Jem shku me Zenel Mehen, bashkë me një kerë, me një koli. Kur jem shku atje, jem dole, kum trokit vend dherë, thot, del Mulla Jashari i Polacit, e në gjuhin tonë. Tha qajnë i dollë për djemë, të thashe i dollë që të këni në prekazë që ka ndodhë, po ku më njën vjen kërë, zotë u loshë nëshë, thë të ponë me orë nuk moj për vetë, me shku me vetë diku në komunës, se peshen edhe veqë, shumë, edhe si ashtë të modhë, se që ashtu ku në situatë atëherë që... Ardë hoxha? Po, e morëm na, bile Zenel Meha të mëtoj me morë edhe me zërë kështu. I thash ju, thash, zban, dojë me shku në komunë, jem shku në komunë, u dollë kryetari, ka thonë, po, mërë që që mene, aja ka ndodhë dy orë, një orë, gjys, dy. Po, dhe se ke morë, ku fumat, në vijë dhe Tahiri, ju në konë shpe Mehmet Mehes, dhe më thonë, në dhomën e pristit në koridor. I kem shpalu, ato ju në konë ku fumat, edhe Tahiri e ke shpos urën raketa, këtu një herë dhe ura raketa, unë ja ku mjek për dure, ja kom dhonë Beqirit. Njerë, kur... E kemë rëthu mas... aty për mi la kufumat, edhe... me të thonë drejten, nuk kemë ditë asë më mërzit, asë më së më mërzit, se së di zdi ke që pëndodhë. Zdi ke që pëndodhë. U konë... o burri për të më thonë... i Tahijit edhe një vitë u konë plët për litësë. Atë s'ke posë... asë me këqyrë rrenë në shrinë konë. Na kënina, edhe orë një inspektori lartë, me hemnin Adem Goshi, tash nuk e di, ashtë masa ne nga kumë, edhe në nga kanë thonë që ashtë Boba, ja Lush Goshit, ishë drejtora që au konë këtu në Spitalit Prishtinës, edhe au konë deputet, i Ledekesë, Ajna ka thonë, i ka thërë Shabon Muratit. I ka thonë, hajde i konë se përdu me full diçka. Shaboni, Boba, ja Demit e i Hanzit. Unë ka thonë, hajde dhe ti një pashë se, qa po biseduhet këtu? Një dhe ti, se u konë edhe zërë, edhe me full, edhe mos me full, apo kupton. Më shku në kufi, Tarës, u konë i qërshi aty, i e mullë, ka thonë qërë e thatë, unë vjekesh për këta të vdekun, aja Demi. Unë vje keqë, kanë dodhë, që shkanë dodhë, ju kësha përësit natën në Mosdilni, Mosdilni s'poku pa fenerë, fenerë është aja që të bëndritë, pa fenerë, edhe thëtë, kini kujdes se mundet me më bërë në i tragedi me modhe, se një nërë njësia pesjoshti, do me thonë një nërë njësia speciale. Mirë po, ato konë shumë interesant që u konë i angazhum, u konë angazhum edhe këtë njësit rezervat të Jugoslavisë, ushtarake.
O kur s'ka pos? Numër shumë i madhi. Shumë, numër shumë i madhi. Diku shumë kanë thonë, tash nuk i kom nije, po diku shumë kanë thonë, veç rezervista kanë qenë, tash e masi që u vdek, u vro, ta iri, ju në konë 3.000 trupa. Aty aja u konë një, për mos me zgatë shumë, për din, une kumë bisedu shumë me ta hirin, ju në konë demonstratat e 81-shës. A ju konë i një konë për i policije. Edhe ka shkoj, po më banë me poja, poja. Thë doj, bre, thët, a është e vërtet, thët, që nuk ja lenë pushka, se pëthujnë, në përbojnë demonstrus në Prishtinë, po i kanë vezhë, u të folket për ata pancirat, që si ja lenë pushka, heç, dash gjuj, dash nësi gjuj. Thash, po kushta, valoj, thët, ku një që shto, a, që ta mërë mene, thash, jo, bre, këtë pushkje ki ti, u konem 48 gati e rej. Thët, kjo asë pancirë, asë ko kushtë që nëllë. Edhe në vishpe, e, ma që i të duren ka, e, bre, doj, thët, që ma hjeke këtë mërzi, thët. A që më ka shku ideja që ka me vrojë, ka me bashtë. Edhe ma bune, thë qërë, thë daj, thë, ku të vdesune, thët, tri gazeta, për herë të parë që i kumë një petina, thët, Alarham, Zhinzhibau, edhe Gjymërjet, që të ty tri gazeta kanë me shru për vdes. I ka parandje? Po. Thash, ja bredoj, së shkuen, thot, unë qështu. Edhe për më nësme qunë në tonë, dojë me dojë të kufumat. Aja që interesën opinionit që shka vro, që shënkon kufumat. Se dikush dhe ke ja kanë je kryt, dikush, po. Tahiri i ka pos nën pluma nërë krah, qëtu. Edhe i ka pos dorën e qëpune qëtu në krah. Dorën e ka pos të pështjeli me në të ri, këtu në herë në konë të grove. Këtu poltat e grove i marajshin, i mbleshin Gjakov, këtu në herë në konë. Dorën. Në bihi i ka pos 4 dhëmë për jashtë. Dhëmë të naltë dhe në uflën e ka posë dëmëtu me komplet. Tjetër kur prej ka ta sjerë. Hiq, s'ka posë, trupin e ka posë komplet. Une, kur e kem lo, jem shku kërë nëherë s'ka posë kërë, fërë kësi krona zi, po krona të në konë pe ashti, në dyondë, të grove, bilima, ato e ka këmë grej, vëngë, Muj me thonë, i ku mjek, ta më në një grësht pëlluhen, copat tullave, copat drujve, trenave që i kanë, se kur i roke, dikur në mbromje kem e sheshëm na, kur i bëjka të rreth kullës, ta është i dalë këtë timi. Mi, ju në kona të hotlët e kullave, e ta është atë në pejvi. Edhe, Dullëm të shëmë me të adrimi, të adem gashi, me bisedu. Ata e në tha, qërë burra, për ju thamë, edhe një vena vjen këtë, që e përsërita dhe herë. Edhe të ponën nuk bëhat me mojtë se këta policia në këta onë, ju kënina, zbëhat. Gjatë përgaditjes, beqiri, beqir me ja, I ka thonë Naseri, dë birit vetë. Naseri për birë, thëtë, dilë, që ato e më kujtuar, se e fresë kështu. Dilë, thëtë, këqyri gjonë, se i kanë posë një penë kjetë, më dhoje, dë ljope, dë, ka i kjo në që nësishë. Jënë në marë kanë mbujtë po, edhe dilë bile gjonë afrej, pak, e birë të shvija. Mire, të një ordhja e Frani Herlevicit, në prekazë. Ajo konë ishë ministri punëve të mbranshme të Jugoslavijës të atërshme. Orë me helikopter. Helikopteri ka pritë në Livall. Në Livallet me hovi që janë 5 hektarë, 10 hektarë. Atë orë. Para se me orë, në kanë bloku policia. Atë ku ishën kufumat e. Musluni. Qëka po më rëthash, qëka do me ndodhë?
thot, hajde ti, çka e ti, thot ne, hajde. Edhe ferat mehen, thot e ti çka ki, thot migj, ne bihin. Thot hajde dhe ti. Para se më orë, Franelovic, edhe na kanë që qa po dënë, thot, kap në këtë uj e shlëme, se u diqke halo trena e kullës ku, ku ka luftu, ta hiri. E kënë shymat, trena dhe na kanë shti, mrena dek trena që u shku, që u ka kalu, helikopteri. Mo, s'ke mujtë me lunja një ore gjysë. Thona qa ka thonë, atë s'mi përmeni se e thonë ja mundet me kone dhe rren, edhe po, e di që teshat e Tahirit, kur i kem kontrolu, ka posë troshat bukës të kalamajt, të misrit. Do më thonë, me atë vërfni edhe ka luftu për shtetin e atë hershëm. Mirë, jem njësë me shku për vërrim. I kum një me që të gjeshtë amin, 33 persona janë konë. Në mesin e tyne, o konë Shaban Jashari, baba i Adem Jasharit, komandantit legendar, Hans Jashari, edhe Adem Jashari u konë të vërë të napritë atje. A i konë të personat e tjerë që janë konë atje? Jënë konë, unë thashë, Bajram Fazlija i Prekozit, jënë konë Kastrat e Pulluzhës, meshte vetë e ka motrën e vijë atje, jënë konë sholat e vërbovësit, sepse qika e nebijit u konë e martume të sholat, të hashimi, vëzlajt hashem sholet, edhe jënë konë qubreli, misht, e beqirë me jesë rojt tunë, edhe kjo ceremoni u shku në qitë njërë, nuk ka posë ma shumë. Edhe të pone nuk ka posë? Të pone nuk ka posë. Nuk ka pos, hisht të bone. Masi jem këty të gjithë jem të shkep,